Përshëndetje të gjithëve, mirë se erdhët në kuzhinën time. Sot do t'ju tregoj një recetë të dashur për çdo dipran. Është jufka me mish pule, gjalp dhe djath kashkavall të përgatitura në tavë, siç i ka bërë gjithmonë gjyshja ime. Kjo është një nga ato recetat që të mbush shpirtin me aromë shtëpie dhe tradit. E janë i të gatojnë së bashku me shumë kujdes, dashuri dhe shije. Si e shikoni, në një tikan të thellë vendosa mishin e pulës, duke i shtuar pak krip, do t'i shtoj një gotë me ujë, vaj ulliri dhe direkt do t'a vendosim në zjarr. Do t'i vendosim kapakun dhe direkt në zjarr në temperaturë mesatare. Ndërkohë që mishi përgatitet në zjarr, ne merremi edhe me jufkat. Këtu janë 400 gram jufka, i sistemojnë mirë në tavë dhe ashtu si jam përgatitur dikur me gjalp, do t'i përgatis edhe unë sot. I hapim pak jufkat që të marrim pjekjen të gjitha. Shpërndajmë dhe gjalpin në të gjithë sipërfaqen e tavës. Mundet edhe ta shkrini gjalpin më parë, por duke u futur në furrë, gjalpi hapet. Pa e shtuar asnjë gjë tjetër, i vendosim në furrë për 10 minuta, 15 si ta shikoni ju që jufkat kanë marrë ngjyrë. Mishi ka avulluar plotësisht lëngjet, i shtojmë piper të zi, erëzat e pulës. I kthejmë nga ana tjetër, edhe nga ana tjetër do t'i shtojmë piper të zi dhe erëzat e pulës. Deri në momentin që mishi të marrë ngjyrë. Mishi ka marrë një skuqe, sigurisht që është zbutur plotësisht. Këtu kam lëng mishi, janë 700 ml lëng mishi. I shtuam një lugë të çajit me krip dhe lëngu është gati. Jufkat nuk kërkojnë shumë ujë ose lëng, siç e kanë makaronat, pasi ngelet dhe nuk e përthithin plotësisht. E shpërndajmë lëngun e mishit në të gjithë sipërfaqen e jufkave të pjekura. I shtojmë për më shumë shije kashkavall sipër. Do t'i vendosim edhe mishin e pulës. E shpërndaj mishin e pulës në të gjithë sipërfaqen. Me që janë jufkat e pjekur, atëherë unë do t'a fus në furrë, por me kapak. Do t'i vendos kapakun me qëllim që të krijojnë avuj dhe jufkat të zbuten. Vetëm 5 minuta pjekje me kapak dhe pjesën tjetër të hequr kapakun. Në këtë moment, receta jon është gati. Jufkat do lënë të buta, aromatike, plot shije dhe kujtime. Nëse ju pëlqeu kjo recetë tradicionale dibrane, mos harroni të bëni like. Abonohuni në kanalin tim dhe ndani recetën me miqtë tuaj. Deri në videon tjetër, me dashuri nga kuzhina ime.